kur e kanë vrarë vllavin, kanë thonë kjo është kosovar, ka ardhur me luftuar. Kështu e tregon Nadiz Iberi rastin e vrasjes së vllajit të tij në vitin 1992 në qytetin e Bjelinës në Bosnjë, ku punonte në byrektore. Të u kthi rrugës e kanë zonë, edhe ki ka himë një gjami ju kam qe, që shi kini pa dhe fotët vetë. Edhe ati e kanë zonë ato sërpë, e kanë maltretue, e kanë bra, edhe e kanë gjujtë të lumin Sava. Këto dhe shumë raset të tjera janë dëshmi që u përdorën edhe në tribunalin e Hagës, të dëshmuara nga fotografi Ron Haviv, i cili ka qëndruar edhe në Kosovë gjatë kohës së luftës. Every war had its own difficulties. The KLA did not understand. Mendoj se ka qenë pak e vështirë. UÇK nuk e kuptonte rëndësinë e medias dhe kishte fraksione të ndryshme. Amerikanët ishin më të hapur, zviceranët ishin më të mbyllur, pra koha u bë shumë e vështirë që të kishim mundësi të tregonim ngjarjet për atë që po ndodhte këtu. Por mendoj se ata ishin shumë të mençur dhe portretizuan veten në botë që i ndihmoi të galvanizoi intervenimin. Ron Haviv mbajti fotografi që dëshmoi luftën në Ballkan. Aty ishte i ftuar Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës për të treguar dëshmitë përmes fotografisë.